Edhe pse jam akoma me nerva me ty, Jul. Duhet jemu me nerva me ty, po që e pa? Më se zjat shumë. Sfida prap do i bëjmë bashkë, more vesh? O, Se sa fundja mirë. bashkimi bën fuqin, Jul. Pa familje. Po pra, thyj sfidën e parë. Shpejt! Mos më bërtit. Sfida e parë, bërtit e gjeta në mes qytetin. Ne s'dim të bërtasim, E. po e provojmë mirë. S'ta shkon fare. O Jol! E gjeta! E gjeta! E gjeta për zotin, e gjeta, ua! Ku e ke huma, Jol? Nuk e di o zemra se më ra. Ua, e gjeta! A gjeta? Sfida tjetër. Kërkoju njerëzve rëndom të të bëjnë foto në rrugë. Hi, si je? Hi Diva. Hi, can you take a picture of me? Of us. Together. Can you take a picture of me? Okay, thank you. Just a picture. Ame, ame. Duke si e huj, më. Hajde. Pardina. Kurri. Okej. Ha. Bravo, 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 shumë, A duke i bukur? A jemi për story fix? shumë, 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 shumë. Bëja si se të repara. Bravo. Bravo. A picture, please? We want a photo as a couple. Ah. Thank you. Do you like it? Yeah, just take them, take them. But Se jena çift tani na kapit i foto, thjesht shtyp këtë. Ma e kështu dhe thjesht shtype. Kush u ka dërguar hëna apo djelli, mos Kush të vjen po atë? të lutem që kel na qelli. Oh, gjashtë të Na ka dërguar Dalina. Can you please take a picture of us? Thank you very much. E bëm një album fotografik më duket. Ua sa cute, bëni një piknik në mes të rrugës. Na duhet pas këtij sherrit të fuqishëm. Një piknik 4 minutë. Në mes të rrugës duke na parë gjithë, duke na tallur, po. O zemra ditë me diell O, bëti zemra piknik. ditë me diell për zotin. S'ka T'ja se ajri i fusim- pastër i T'ja fusim i Tiranës. piknik të fuqishëm. A super, kam sjellë dhuratë. Po, a çon ke sjell? Ishte mandarina, po Ama. po deshe banane, s'ka. Zemra, do ke kirika? Po zemra, kanë miza brenda? Ha? Pa. Super. Nuk bezdi shkoj kush? S'ka zemra si plazh, pikniku në plazh. Ha? S'ka si pikniku Për në plazh. zotin. Okej. Në zdëri më këmbë mi kun nga kjo. Do me di! Riveto, deveto, diveto, dime, ma, na, na, na. Jo, jo. Dajeni. U lodha më shtëpi, zemra, ishim solle këtu për zotin. Se shtëpi është dhe këtu, qetësi. E, qetësi, pa për zotin fix. Gjati do? Pa fshim mi, uh! Na bën mirë dhe ne. O zemra, shyqyr erdhëm mi Pa. vend qetë për zotin. S'ka si Se natyra. pash u lodhëm. Qa bëre ti? Hiç na, e le për gjys. Faleminderit. Ua, zemra kishte shumë zogj aty. Kishte super zogj. O zemra si ndjeshim siu siu, na tham vesh. Sa shkoi ora? Ora sa zogj kishte u Për zotin, habita. Unë tash se na këqun e vend qetë. Gjyqyr erdhëm tani që kështu, se këtu ka vetëm pamje këtu, vetëm pamje ke këtu. E ndjen zhurmën e detit. Hm?